Lejoni në fillim t'ju përshëndes në përshëndetjen më të mirë, më të bukur islame. Esselamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinë, i nderuar kryetari i Lindjes Demokratike Kombëtare, zotri Rufi Osmani, i nderuar kryetar i Partisë Demokratike Turke dhe deputet në Parlamentin e Republikës Makedonisë, zotri Kjaran Hasipi, të nderuar të gjithë ju kandidat për këshilltar në komunën e Gostivarit dhe komunën e Vrapçishtit. Jam i privilegjuar sonte të drejtuam me disa fjale rasti për të diskutuar hallet dhe problemet që në të angojnë. Në kanë gjellur vetëm edhe 15 dita, nga dita historike, kur ne do të vendosim dhe do të vullosim për të ardhmen tonë dhe të ardhmen e brezave të rinjë që do vinë pas nesh. Si kandidat i koalicionit fitues, RDK-DPT, në komunën e Vrapçishtit, ju drejtohem juve të nderuar simpatizant të RDK-s dhe DPT-s, dhe përmes mjeteve të informimit dhe të gjithë banorëve të komunës së Vrapçishtit, për të kërkuar mbështetjen tuaj që ne bashkarisht të bëjmë një Vrapçisht ndryshe që së bashku në komunën e Vrapçishtit të ndërtojmë një Gostivar të dytë. Të dashur vëllezër dhe shumë respektuara motra, jemi dëshmitar të një katastrofe të madhe që është duke ndodhur në komunën e Vrapçishtit. Kjo komunë është para falimentimit të plotë, e mbytur në borgje që kalon shumën 2.5 milion eurosh, me një infrastruktur totalisht të shkatruar, me një administrat të pa organizuar dhe të politizuar. Skajshmërisht kjo komunë gjindet buz punëmerës. Nëse nuk intervenohet me kohë, do të duhet të mbyllet kjo komunë. Para me ndonja, a ka turp më të madhë se sa të mbyllish një komunë? Po qka do bëjmë ne, 30.000 banorë të kësaj komune? Do të shëndrojmë duar kryq dhe të shohim se si dikush luan me fatin ton dhe me fatin e fëmijëve tanë. Unë e them jo! Sepse edhe Zoti në Kuranin Familjar thotë, nuk do të ndryshoj gjendjen e një populli, derisa ai popull nuk e ndryshon gjendjen e vetë. Mendoj se qytetarët e komunës së Vrapçishtit kësaj radhe kanë alternativë, kanë zgjedhje. Ato jemi ne, sepse ne mundemi, ne guxojmë dhe dimë se si ta nxjerrim këtë komune nga këtë halle që ka. Unë si kandidat, por edhe e gjithë ekipa ime, ju garantojmë që me përkushtimin më të madh do t'i futemi punës për të ndryshuar gjendjen e komunës sonë. Shpëtimi i komunës së Vrapçishtit është në koalicionin RDK-TDP. Koalicioni cili siguron koalicioni i cili siguron dije
aftësi, bucim i dhe të rëja, pun të sinqerta, njerës me moral të larë dhe të pastër njerëzor. Kur të gjitha këto i ngjen në një vend, besoni se sukseset nuk do të mungojnë.